8.900 lek një copë djathë, çmenden çmimet në Sarandë. Problemi i abuzimit me çmimet në restorantet e jugut të vendit ka filluar të shfaqet edhe këtë vit, ku pronarë që duan të nxjerrin brenda 2 muajve paratë e investimit janë duke shkatëruar turizmin në vend. Një qytetar, i cili është vjedhur në një farë mënyre, ka publikuar në Facebook faturën e kripur, ku listoheshin edhe çmimet pas një logjik me tregun. Kështu për shembull, në faturë rezulton që një sallatë thjesht fshati kushton 6.500 lekë të vjetra, kurse një copë djathi dhije kushton jo më pak se 8.900 lekë të vjetra. E njëjta logjikë është ndjekur edhe në çmimet e tjera, duke treguar se abuzimi me çmimet është një problem i mprehtë i turizmit shqiptar krahas infrastrukturës së dobët.